Dhe të vesh 100 vjeqe. Do të bëj një pyetje, si që a bëjt e gjithve. Kush mendon ti se ta ka bërë këtë surprizën? Nuk e di. Ke njerës të larguar apo vetëm të aktur? Kam. Kam qupat, kam dhimt. Ke jashtë edit? Po. Sa ke pa i parë? S'kam shumë që i si kam parë. Ja një muaj e gjithë në kam. Kam armali? Kam armali shumë. A, okej. Okay. Ma më ka dhikur di kush tjetë? Nuk e di. Po më... Dijonë në Natani. Urdo. Unë do të ledzoj diçka, unë do të ledzoj diçka, edhe ti do të më thuash mua kusht mungon sot, do më ambilush paka të derën të lutë? Po. A, okej, kur të them unë. Do të ledzoj unë diçka dhe ti do më thuash kusht a ka bërë surprizë pastaj dhe qofse ti s'ke fuqit këndosh, apo ashtu do më thërasun sa njerëzit e mi që të këndojnë. Je dakord? Po. Në rregull. Nëna jone shtrenjtë, ti sot ke ditë lindjen, ti je nëna më e lumtur në botë, se Zoti të ka dhënë plot 7 fëmijë, 4 djemë dhe 3 vajza. Sot ti nëna jone mbush 71 vjeqe, të urojmë me shpirt dhe me zemër në djemët e tu, mitati, tekiu, ndriçimi dhe mënyri, vajzat e tua Tefta, Sadetja dhe Elvira, nuset dhe dhëndurët, nipër e mbesa, të urojmë Ardiana dhe Viktori, qofshe lumë të gjithmën në najon edhe 100 vjeqe të duham shumë. Po të rëpikje? Po. Pa që do të ndoshti? Mama! A të kishë në duhti. A të kishë në duhti. E, la, e, e, e. Zumë, zumë. A të kishë në duhti. A të kishë në duhti. Tani ta çoj un do fikë shiri. Po ti ke në jet. Në nana. Në nana ti thes nuk ka marr malli, pse ton si buçan tani? Ti thes ka marr malli pras një jetë? Pras një jetë. As një nuk ndesh më të më thosh që. Jo, po çfarë? Jo, të an surprizë. Shumurime për ty. Shumurime për ty. Shumurime për në në majo. Shumurime për ty. Figi qëri, figi qëri. Figi qëri, mama. Bravo. Hajtë, do të në të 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 Rrënë që dhe i martosh me rrënë. Ha, të besoj. Më rroj, i pasha me jetë, të rroj gjithë që ka për zemër. Edhe juve bashkë. U falemdhej shumë. Ndëruara qofshin.